Ne, si besimtar musliman, ti praktikojmë ato të mira të agjerimit. Po dyshim që edhe pejgamberi alejhi selam thot që agjeroni sepse në të ka shëndet, edhe ka shumë mirësi. Për këtë arsye, edhe një hadith tjetër na drejtohet pejgamberi alejhi selam që thot që është shumë këshilluse dhe që duhet mendojmë se cilin nga ne thell, se thot Zoti nuk ka nevojë që ju të mbani barku në thatë, nëse nuk largoheni prej fjalve dhe prej puneve të këqija. Kështu që qëllimi madhori agjerimit përveç mos ushqyrjes, mos hajes edhe mos pijes, është edhe ne që ta përmirsojmë veten tonë në sjellje dhe në vepra, do thotë në fjalë edhe në vepra. Sepse pejgamberi alayhis salam përsëri thot, asnjëherë vetëm, sidomos në Ramazan, po edhe jashtë Ramazanit, thot ose fol mirë ose hesht. Asnjëherë nuk na jep versionin e keq që të flasin atë të keqen. E nëse në Ramazan thot dikush ngacmon edhe thot një fjalë të keqe, atëherë ti thot drejtoju me fjalën, unë jam agjërueshëm. Kjo mjafton.